Banorët e fshatit Melgushit të komunës së Bushatit kanë protestuar ndaj punonjësve të OSHE-s dhe policisë, të cilët kanë kërkuar të ndërpresin energjinë elektrike për mos pagesat e faturave. Banorët ankohen për mbifaturime në shumë të mëdha dhe kanë hedhur akuza për ndërprerje selektive. Kam shku të keshi, atje të që shpëndamje si e kokja. Jam anë gubë, kanë thonë, s'kena që të bëjmë sa full system. Me pa gubë, kanë thonë, mund këtë debin, me ne ti regullojmë. Unë, me që me regulluj, se që aja është 35 milion. Po për revoltu, pse, dikuj potja, dikuj më sek pot. Në dona me naj pa drita asë një, dhe e risit, shala del në kosh e në bandarman. Ose, trim tonë me dëmduma, me ciri se këna në gjimon. Dritat që ku i kam, mas me figuru dritat, shkon e jakput dritat ati, mëram, tonë të tërë, prapsët, qëri, tonë i kam. Qo se si, unë t'i bi tonë a faturë që këna pagu dritat. Tri vera, korek, gosht, 7 orë, 8 orë, në fund në nërët kam o shpi. Qo se i ta fatura, mu nuk mi kanë narku i ta muj, unë i kam bëtë qëtetit. Unë në faturët që kam pagu, së figuru i kërkon botë, i turë ke eto. Këhet 10 milion lek bësh. Ndërkoh, punojësit e OSHE-s jashtë kamerave sqarojnë se bëhet fjalë për fatura të mbartura, verifikimi të cilave mund të bëhet vetëm nga drejtues të lartë operatorit të shpërndarjes.